Përshëndetje të gjithve. Mirë se vini në kanalin tim, që sot kam edhe një të ftuar, Klajdi. E sot bëjmë një hosh. Si ndihesh? Ke kohë të ulesh të bësh video kështu me mua? E vërtet, kam kohë. Kam punuar shumë kohë të fundit për këtë. S'kam patur kohë. Po, më hyrë justë të kikohë. Punojmë rapa kamerës, se editing është pjesa... Okej, po. Super editing. E mba një mend që kisha bërë një haul me Join, sa të sajtin kines. Pasaj, kur bërë video, në një drogëva të shukojnë, pasaj nuk e kuptuan mirë që mua nuk më pëlqejnë robat. Edhe më thënë të bëj me një tjetër, edhe unë nuk isha e sigur të po duha të bëjtë, se nuk e se i kisha nevoj. Por unë edhe trurim brillant, tim këtu, futemi në këta mesë e thash. Desha shumë këtë bëj një video në të cilën Klajdi të dalë jashtë e të zjedhë roba për mua, që unë ose di qarë ka zjedhër, të zjedha i vetë totalisht. Por, sepse me shumë mundësi... Do ishte vetëm i diqka? Jo, nuk do më pëlqeni. Thash, pse të hedhëm lekët tona, lekët tande, edhe... Më pëlqen që thu kanali im edhe lekët tona, i fantastike për zdo. Edhe... Thash, pse të hedhëm këto lekë, e mos më pëlqeni në fund, këshu që thash, e di qarë? Hyrë ti, thash, rritë e sajti, kontrolo, edhe merë qarë, të duash ti, edhe kanë arritur, edhe nuk i kam parë, pare, as edhe nje, edhe veçun i di këtu për brenda si më hati shohë. Ashtë nuk i kujtoj ato që kam parë. Imaginoj. Po ka galu shumë ko. E di. U detikove të kjo gjë. Po, shumë. Shpo e veshin. Je shumë i keq, ka që po të them. Para se të filloj me të shoft unë robat, bashk me ju robat, se Klajdi, edhe Klajdi do i shoft se si mbad me. Ju mos harroni të bani një subscribe këtu poshtë, supozoj që është aty poshtë. Nuk e di, këtë me të kuqe, aty subscribe me të kuqe, ose abonim, ose grafi. Një like po ju pëlqen këto lloj video, sepse po ju pëlqen këto lloj video, do bëjmë edhe të tjera, okej? Kështu që like. Do bëjmë shumë video. Do bëjmë edhe video, kur unë zgjedh Angela çfarë të më gatuaj. Po, atë lere, atë, jo, atë bëj me dikë tjetër, me ndonjë familjar bëj atë. Jo mama, lere, preferoj këto me Blerio. Nuk i bëj dot, se prindrit i kam burg. Mos harroni të më bëni një follow në Instagram, sepse kam lançuar një giveaway në të cilën do ketë 3 fitues, jo një, e do zgjidhni atë që doni ju. Edhe mua mbani follow në Instagram se më harroni gjithmonë. E vërtet. Jam edhe unë pjesë e kësaj gjaje. Biles jam ai që ka shtyt ta krijojmë këtë gjë. Po, po, po. Oh, fillov. Un jam prezidenti, kupton? Prezidenti i quhem unë, kupton ai? Pastaj se je ti protagonisti, okej, gjithë. Okej, mësaj ditë shka tani. I ke marri lachet sot. Ja, nuk i marri lachet. Atëren, thamë është Joins, edhe më kanë dërguar edhe një kod, që po do një të bleni Influ 15 për 15% ullje, edhe Influ 20 për 20% ullje. Unë do ja ulleti gjitha poshtu description box, linket, e këture gjërave që ka bler Klajdi. Po mos blini, për qa do blini të kinesit. Të shofim si do jenë. Kundra Gabit nuk fiton kinesit. Jo, kjo është e vërtet, jo, edhe unë Gabin e kam në zemër Gabin. Do të fillojmë të më tregosh qarë më ke bler. Atëre, sot kam zjedhur, kjo nuk e di qa është, po di qka është. Tregoj i pak qesën, si hapet e gjarat, benje. Atëre. Qesja është kjo kupton plastike. Shkruan këtu Joins. Joins. Edhe hapet këtu lartë. Hapet këtu lartë, kupton. Kshon. Kshu. Po mi tani dhe thamu në dhe thushti. A, prito, prito, para se të shok. Një vajzë mblifte këto qantë, ka tatu qanë pak si më të mira, jo këto qanë qese. I mblifte edhe kur ikte në udhëtim, vinë të brenda të gjithë një për gjithë dit outfitin. Do me thënë, nuk e di që do vishtë atë dit fustanin me të brendshmet, ose pantalona me bluz me të brendshmet, bënd të gati outfitat për gjithë dit e po me ndoj të brendon. Po kështë do baje edhe unë outfitin me valigjë, unë kam i trike, i pal pantalona, qërape brek, edhe pas taj kam beautyn. Nuk e kuptove qartash. Vendin tim e zapton t'i kështu që unë outfitin e kam për gjithë pushimet. Një? Një. Okej, shumë, një afton. Okej, të kështu ashtë ku ke gruan. Haha, nga trego që nga more tani. Tu zemrën të mora, wet, ja shif. Kjo është tamam stili im, kupton? Si Rocky Balboa, bijamet si Rocky Balboa. O, sa bukra këto bijamet. O, da, ja shumë të bukra! Kam unë bijamet ka si këto, që i kam të mira, po... Bravo, buri! Ua, kanë edhe që... Tani do me ndoni ju, këto dy kotë po bajnë se më fund fari ka zjedhë Angela edhe e po thoni se kur i kam zjedhë unë. Jo, i kam zjedhë unë me vërtet, po doni besoni, po s'doni, s'kam që t'ju them. Edhe këta është qesja për outfit, kupton që ju thashu në shpët. Tani,
Na sjarë pse e zgjodhe këtë? Po ku ta di unë se e zgjodha, ka kalu 3 vjetë kanë kalu. Atë e zgjodha se... I kupton është e letë, ja mu dukesh e vrum, i kupton. Erkines, brenda, Erkines dhe vdekur. Jo, nuk baner, mos gënje. Nuk baner asje. Dëgjoni, copa qënë ka shumë e derdhur, e hol, e but, shumë po më pëlqeka. Edhe kjo këtë është e qepur, nuk është e ngjitur. Nuk e ti qarë është tani kjo. Po këtë mbra pa shkruan pa e stam, kjo është shkruan zhëtem, supozoj. Po pra për këte zhjodhe se të shkruan. Fantastike, po ne edhe do i provoj una këto, që të shofe dhe si marinë në tru. Shprej se më klajdi të di që masë. Sa më shpeti ne do hapim shopping online robash, se nuk kemi ku difuzim ma robat e Angeles, me njerë o gjitha, kështu tu. Nuk është e vërtet. Tatan, këto e mbizham kat. Ja pak të shkurtra e shikoni, timet që kam blerë normalisht janë deri këtu, po supozoj që këta ande jam të shkurtër, nuk po e them në mënyrë të keqo, po e them në mënyrë që jam pak më të vegjël se ne. Është super, super, super e rehatshme, edhe shumë e bukur për në shtëpi e thjesht e zezë, këtu ka edhe xhepkën, edhe pantallonat vinë, unë i mbaj deri këtu, se po ti mbaj më poshtë, të rinë më të gjata, do rritë do varen këtu, pra ndaj mbaj këtu, edhe më pëlqejnë shumë, shumë më pëlqejnë. Me e bukur kjo që ka marrë Klajdi, sa ajo që zgjodha unat e ajo tjetra, kjo më rinë më mirë. Kështu që edhe kopskat janë të bukura, do me thani kanë detajet tamam, edhe shumë i reqep, por, dërsa të sa bluza pas që nuk ishin aq mirë, kjo më pëlqevi shumë si është i qepër, kështu që le të vazhdojmë tjetrën. Tani do i hapu do bash. Okej, shini këtu bash. Te Angela. Gjithatë. Ush. Banjon. Ka që gjana të extra large, kupton, gjana që i rrin i trik i rrin deri te kamera. Ja, kjo këtu. Si e, kështu. Edhe këtu as pak a shumë, ju e keni pa edhe i intron ton pak e shumë, edhe është pak e shumë stili im që më pëlqejnë këto gjana, të artistike. Kjo është fantastike. Edhe e kam bak shumë. A, kjo është fantastike! I qolin... A, sa bukur kjo të rrido. Që kënojtë si e ka kure lidhë në kokë? Erkinezi, Samir. Nuk marrë asjerë, mos kënje extra large është numri. Do të shikoni që numri këtu i bluzës është extra large. Bravo, shumë mirë me ndove. Po e di pra? Copa është shumë e mirë, koton fare duket, nuk e di për është koton. Qiuenja! Teren, kjo është 65% koton, 35% poliester. Është shumë i butkë, kjo këtu është ngjitur, shpresoj mos hiki. Faleminderit. Je ka që mirë! Alena ma, kur paguin tjerët, jam super mirë. Kjo është bluza, shumë më pëlqen, që mendimi ke? Shumë e bukur, pak zash. Kjo është e bukur? Po. Që, bluzë shpi është njërës, tjeshtë shumë stili im me ato gjarat që më pëlqen mua, shumë e rehatshme, shumë ide mirë ta marrëm ekstra lartë, që shumë më pëlqen të rritë, tuku. Një bluzë bardhë dhe thjeshtë, nuk kam shumë gjarat të tregojmë, po shkam akoma bizhamet, që në shumë të voliqme, s'kam për t'i hequr për të video. Unë kësaj bluzës mund të them që venje 8, bizhameve një 9 ja vija për zotin, ishën shumë të mira. Kësaj bluzës një 8, se është një bluzë dhe thjeshtë bardhë, tani është pak e të i dukshme në krasi me bluzat e tjera që blejmë normalisht në një dyqan, nuk janë më të bardha ato, kjo është pak e të i dukshme. Po, si copë, super e bute, këta unë e vlerësoj. E vlerësoj unë të gjojojnë, së okej, e vlerësoj. Që që mere një te. Ha, qa. E hoqë nga qesja të këto tjera se pat pantalona, ja, qife. Duke. Ne ma ta shohë puna. Duke më pak si të i dukshme, faktikisht. Pse janë ka që të më dhaja? Po tja është tuk e që. Janë largë. Këto duken si bre, si bre ashtu, vërtet, a duken si kur jam mbathje, jo brek, më falni për shprej, a duken si mbathje plej, një plej, plaku, nuk po e them në mënyrë të keqe, një gjyshi, një gjysh, nuk e shef të veshur në behar me këto, që pim birë, ti provon, nuk e di po do i vesh, do njëherë, tja vesh Milos, nuk të vesh Milos, nuk të provoj, në këtë bukur e me ndë, bravo, okej, e këto janë, pantalonat, nuk e di që ati them të gjyshit, kam lënë edhe këta mbrapa, e janë thje shpije. Po as shpije, që nuk e di, kam një material që po kruem, nuk po e duroj dot në trupin tim këte gjen, këto pantalonat, ku doj që prejkën të lëkura ime kruem, pra ndaj do thjesht shkoj tjeq, këto për mua janë minus 2, që nuk janë as të bukura, as të rehatshme, as e zje për i tjeq, se për mjë e bëmbezdim. Hidhe! Pe? Ja hodhi vetë vetë, se ta dini, nuk e se kemi nëj njeri ati mbrapa. Qao, njëri imaginarë që po më hezë gjara. I dhe prapo, oh! E dhe gjithë këtë gjë e qese se di që ju ngre nervat. I patro ba banjo. Preket, sutjenat. Si me, do besh meme, prap meme, prap meme. Ja, he që. Ha ha, do e ve unë tani! Bukura janë këto. Vjen pak si të, pak si high waist. Tani, ti e din të njërë të mija, bardë, zeza, gri, blu, maksimum. Po, a nuk kuptoj
kush është jashtë dhe kush është brenda, se janë një lloj si jashtë si brenda. Më pëlqen që janë high waisted, po shoh këtu ca fije. I shiri fëmijë këto fije që po dalën që tani, para se ti vesh. Po nejse, po edhe ajo ka fije, poze më po. Okej, okay, kjo më pëlqen. Edhe kjo është prav fiti. Nuk e di si do mëri. Nuk e se ka do një copë kusheti qarë, po hajde, shkojmë e provoj. E provoj. Po më pëti njeri në këtë moment, po jam e barë, nuk jam e barë, po pi Coca-Cola edhe kam gren. Okej, okay, mos filoni po jam e barë, që po një komente legjoj, po shpo jam e barë, nuk e di që do bej, do ju dërgoj mafiozët në shpi. Këto janë rëpa banjot. Këshu janë të lezeqme, edhe kjo këtu në pjesë më pëlqen, po jash pak si shumë ngusht për mua, kjo lartë më pëlqen shumë. Këto janë pak si shumë të ngushta për mua dhe nuk duhet të kthejmë brapa që nuk dim rehat, si janë pak si ekstra duken, ato që kam brapa që më ka dhe mami, edhe kështu që me shumë si nuk dhe i vesh në plash, nuk duken shumë, po unë nuk jam një njeri që i vesh këtë gjerat, prandaj. Po i vesh në ju, shumë mirë, mund t'i mirë një, nuk jam fare të këqia, si të duken e kla. Unë këtyre i ve një 3, maksimum 3. 2 unë. Hidhe. Oh, ba, si pash në në klet me njerëz imaginar? Nuk është e njëjta kese, ma kjo është kese ndryshe. Te, mora se di që kishe i blues pak e shumë si kjo. Jo, nuk e kisha, unë e kishte Leana, po. A, Leana e kishte. E kisha veshur të një video. Po një, i herë vesh ti, i herë vesh ajo, ku ta diu? E po mirë pra barë, bravo! E mba një mente një video, ju që jeni të vjetër, e kisha veshur unë këte dhe ishte e motrës. Nuk ashtë dora ime, shqip po a dora ime. Ja, ku është ati. E kisha veshur të motrës, po e motrës kishte një copë shumë të mirë. Ja, e shikoni si është kjo copa, po nuk është fare copë e bukur. Ta di, nuk po më pëlqen. Ndërsa ajo bluza motrës që është shumë e bukur, tani nuk e di si do rinë në trup, në basë rinë bukur, medium. Medium. Mirë, ca ka marë small, ca large, ca medium. Kjo më pëlqen, shu si pamje. Mirë, po i provoj. Ja edhe kjo, kacata, nuk më pëlqen fare, mund të them, të pëlqen ty? Jo. Ka asgjë të bukur, do me them, nuk... I fjale anës. Po s'do i doja se ajo që ka më të bukur ajo, si kjo edhe më të bukur e ka. Nuk më pëlqen shumë njerë, që t'ju them, të kamera nuk duket ka që keqe, edhe si copë e butkesh, po nuk fare, zero, nuk më pëlqen fare kjo, fare nuk më pëlqen. Besoja si juve s'do ju këtë pëlqyre, po ju ka pëlqyre atëre në kush e do mundem t'ja dërgoj, ose ma mirë kur të vinë Shqipëri t'ja jap. Okej, okay, prandaj po ju doni ma lini koment. Ua, wow, koma diçka e bardhë. Si ka mundësi që kemi marrë veç të bardha e nxeza? Një roz, një të kuqe, kot për prove vëlla. Tani do zgjidhe unë apo jo? Shef ku e ke kuqe, nja ku e ka kuqe. Honey. Prit. E bukur kjo. Ka të tjerë. Klajde më buta. Klajde më buta ta tregoj. Po ka ikse mbrapa te kurizi pra, kisha tregoj ti është bëj tiks kur e vesh mbrapa te kurizi. Ah, po s'po kuptoja ç'e hanë. Edhe copa shumë e mirë nga jo tjetra, si copa e bluzës të Elanës. Kjo si copa e bluzës të Elanës. Qërë ke marrë lartë? Me shumë. Kanë kalu 3 muaj. Ha, që nuk kanë kalu 3, 2 kanë kaluar. Ti më dhe zjodha ty, unë zjodha. Shumë e bukur kjo, pse e zjodha, në si haro. Po, fatikisht, unë e zjodha se... Ishte para që doli atje të bluzat. Okej. Ja, kjo më pëlqe, ka shumë e bukur. Se pagove, mba të Po nuk e pagove, Po prandaj nuk ti intereson, nuk e pe. Kjo është kjo me Hani, rinë kështë që si ju thash prap nuk kam sutjena, po me sutjena besoj do duket mi madh gjoksi, diçka që mua nuk më intereson të duket, nuk ma ka dhënë Zoti edhe nuk më intereson të duket sikur ma ka dhënë. Mbrapa ka këtë X-in që Klajdi nuk mund ta kuptonte, sikur bën një kshu, një u këtu të rinjë të pak si më drejt. Po okej, okay, nuk është problemi madh. Bluza rinjë super, më pëlqen shumë, tani në behar. Ja, kshu ta ma me gjingë se me një palë atletet të bardhë ka je shumë. Nuk e di, më kujtojnë ato e-girls, ato më kujtojnë me këta bluzkën. E më pëlqen shumë, una mund t'i dhe një shtatë. Nuk ka në i cilësi, po si bluzkë, se stil më pëlqen. Gjashe gjysh. Po të më kishe prekur, tani nga e bardha, shkojmë të gjyrë më sofistikume. E zeza. Edhe kjo prap ka në tja. I diçka të këtile kujtoj që e vishë, ja, kja është normale, shif. Crop top e zez, super. Edhe është edhe kjo këshu, këto, kjo që si tip e qepur, si tip, nuk e di si ta sjaroj këte fabrikën. Fabrikën. Që është fabrik në anglisht, tu asë po i di asve që a them. Extra small, bravo, me një pal gjinkse, me atletka. Jeni gati? Gati! Kja është bluza e zez. Një crop top e thjesht, e ka këto detajat këtu. Si ju tregova që bëhet pak si e zhumbrosur këtu lartë e këtu poshtë. Këtu,
Këtu ka detaj, këtu ka detaj. Po të unë gjithë kamera, po të unë me atë duart. Apo janë duart e ati të shoku të ndimaginar? Jo, janë të mija këta. A, janë të ujët këta, okej. Okay. Edhe mbra pash këshu, e thjesht me gjinë kësa e shikoni del super, super e bukur. Thjesht problemi kësa e shi po më kruet, si ato pantalonat e gjyshit, ato breçkat e gjyshit, këshu po kruem edhe me këta po më kruet trupi, pra ndaj nuk do e vesh. Ta nuk do e provoj njerë ta lajtë se nuk janë të lara këto, edhe pas taj ta vesh edhe njerë. Po edhe larë do kruem, atërën kjo është minus 10. Minus 10. Po nuk do kruem, atërën është në 7, 6 e gjys. Tu kam zedhë ngjyrë pak më sofistikume. Imagjinojeni çfarë ngjyra, shkruani poshtë komentet ju lutem çfarë do jetë ngjyra. Kjo është ajo për mizat. Po çme që morë ti bluzë të ktill tani? Çme që morë ti? Më shkon mirë. Oh, do bëj super më me pas kësaj vit. Po sa e bukur kjo bluza. Atëherë nesh kështu off shoulders, supozoj. Off shoulders. Shumë e bukur është, mbrapa është te i dukshme, kështu që mos vish një sutjena supozoj, po edhe para është te i dukshme, prandaj duhet të vish një sutjen. Nuk e di si do vëm te muhabetin. Ka edhe këto këtu që lidhen kështu. Shumë e bukur kjo. Po do më rri mirë kjo, do jetë nga bluzat, mund të jetë gjëja më e bukur që ke bler. S'kam bler si gjasë. Po pra më dërguan me që i ke zjedhër, ha? Unë e lidhë që bleva, hargjova lekë dhe pasaj të hargjova lekë për... Jo, se mërë ne i dërguan, thjesht i zjodhe. Ah, okej. Tada! Ja edhe kjo bluzka, shumë e bukur është kjo, mua më pëlqenë, shumë e bukur, për një foto, kjo është shumë e bukur të bësh një foto. Kështu është mbrapa, nuk e vën sutjena, ka vënë ato gjërat që ngjiten këtu edhe nuk duket gjokë, se kuptoni. Se është e të dukshme mbrapa, e të dukshme para e nuk ke si të veshësh edhe sutjena kollaj me këtë. Këtë e kam ngritur pak më shumë, kjo është ashtu si erdhi, kështu që mundeni ta ngrini edhe më shumë këtë gjën, ta bëni me crop ose nuk e di un çfarë si ju pëlqej. Kto këtu bien kështu më pëlqej, nuk e di po vishen kështu. Nuk më pëlqen shumë kështu. Kështu thjesht do një varse këtu, që të duket më e bukur me një varse, se kështu është bukur për foto. Romantike, si thua ti? Shumë romantike. E çfarë note ti vëm? Një 5. Sa e bukur jam tani që jam nxirë. Edhe këtu zgjodha. Një ngjyrë krejt ndryshe nga ato që keni parë. Është akoma një ngjyrë e bardhë. Edhe është një bluzë që mban mbrapsht, po bluzë është. Një crop top është edhe kjo. Te përdorshim si elastik ne kur ishim të vegjël për me gjyt. Zoj kështu kupton. Mos e bëj grisësh ore. Duan shumë këto që të grisen. Shikoni, këtu mbrapa është shumë e hollë, ndërsa para është më e trash, është një crop top e thjesht tip e bardhë beige, dhe shikoni më mirë. Thjesht të bardhë. Tani më thej të vërtetën. Thjesht këto kishin dalë para ti more i futë aty. Jo, nuk është se dolën para. Se pashka në tjere, thash, bo, vesh këto, 1, 2, 3, 4, 5, sa ishë. Po pra ato që dolën para të aty? Moraj kategori tjetër, kategori tjetër. Po dolën para i moraj edhe the, okej. Po ja, do mërë diçka tjetër, për shembull, e dje që ti nuk do e vishë atë. O, mirë, o, shkëm të aprovojmë edhe këte, bukur shumë edhe kjo, këto të fundit i ke qarë. Faktikisht, nga ato që kam zjedhur unë të holi parë, po se keni parë, të shikoni edhe holin e parë. Mija t'jen më të bukra. Të ndër janë më të bukur, është e vërtet. Janë, yeah. Bravo. I'm the... Gëzohem që të ndollën këto parat e të i zjodhe zemër. I'm number one. Diqko, moda. Diqko! Moda. Momenti filozofis, ha. U, nuk jam... Nuk kuptoj shumë nga moda, po kam qef. Vetëm ti me ta vesh të thjesh, kupton? Nuk du shumë gjara, stravagante, partikolare, ti kombinoj shumë ngjyrë. Edhe unë një shkoj gjithmonë te e sigur ta, thjeshta. Ja, regu. Barove? E nuk dal kur banal në veshje, këte po tha. A, po vazhdoj, unë rini me Clyde-in. Sot? Në të kisha se gëzisht! Dhe ju të rëgoj, ja, si bat magjia, ja. Oh. Okej, okay, njërës, po e mbledhë unë, mos kini mera, hajde, hajde, dhejrë. Aaaa, shikoje njërën sa e bukur është kjo. Kjo është nga unë një nëndë, është me bukura nga gjitha. E më pëlqen shumë kjo katroria që ka këtu, vëdes për këte katrorin që ka këtu, po shumë i ca robave mua këtu mërin katrore këshu, edhe nuk është e bukur, ndërsa kjo rri katrore të mamë, është edhe bardhë, këshu që shkon me qëtë gjë, edhe mbrapa e ka këtë më të holla si jelë të regova. Shumë e bukur, shumë e bukur, shumë e but, kjo është super fare, me i bukur nga gjitha, një nëndë, nëndë e gjysë, nëndë i vura bizhameve. Mbaruam me më të mirën, mund të them, nuk e di, do me thënë, me më të bukurën mbaruam. Kjo është e preferuara ime. Jo, se thej, se thash une. E preferuara ime është.
E, shumë e bukur. Se sidomos si tri ajo 4 ore aty, se tjerët nuk të rinë mirë. Kurse kjo 4 ore të rinë të më. Atëre, duke provuar qithë këto gjëra tona të provës, i kemi humbur karriget, është bërë një nam, një lemsh, yes, yes. Po mirë, pse nuk i merë hapje, ta një pranove që si more. Po ti pse si merë? Po s'kam hapje, unë kështu kam lindur. Kjo ishte video, shpre se ti këtë pëlqyër, vërtet më thënë për pëlqyën këtë loj video, që unë vdes t'i baj, edhe vdes t'i shop të loj video në YouTube-rat e tjerë. Edhe unë vdes fare t'i baj, me zi e prisa këte video t'a baja, t'ju të rogoja qas zjedh una në internet për gruan, se kjo më erdhi si ide mu, kuptoni, thash, pse nuk të rogojmë një dite qas zjedh unë për ty të veshësht ti. E i disë që nuk të erdhi ty si ide. Nuk e di qa të baj unë gjatë ditës, këto ideja më vinë edhe... Nejse, nejse, shumë bukur kalove. Që e di, fantastik, u këtaqë. Nuk kalove mirë me mua. Marove ta, njo me ty gjithmonë bukur. Marove ta një. Ja, ta një do përbëjmë outro. A, outro. Je pak pozitivitet, se ngele e duke u grinë. Atere, ja pozitivitet. Mereni. Edhe ju, bura, pozitivitet që të bani. Bani atë që baj unë, se do ja galoni super fare. Pak të nuk do zjeni, edhe po nuk u zhut, është 70% e bej vet, e bej vet autron. Jo, pa vi, ha. Do të rifemi tani, do të rifemi, do të rifemi tani. O, sa po mbret, sa po mbret, o, sa po mbret, gjithë kjo potencë. Unë e sy të shkat e mjatë bukura, klajt i katë vetat. Dhe ju lem këtu, këshu që ne do shifemi, si gjithë mërë, të vitë e radhës! Muah!